Lexojimi meditim shembujt në vazhdim që të shohësh se si vjen deri te luhatja dhe laramania në fi, kur njeriu u ekspozohet fitneve. Nasir ibn Esh-Sharef ebi El-Fadl El-Heji. Rasti ti është me rëndësi dhe ka mësim në ta. Atë e shënon imami ibn Kethiri, Allahu e mëshiroft, në ndodhit e vitit 726 Hijri. Thot, u dënua me vrasje Nasir ibn Esh-Sharef ebi El-Fadl El-Heji për femohimin e ti, për buzin dhe talljen me ajetet e librit Allahut dhe shoqërimin e ti me hipokritët. Imam El-Birzali, Allahu e mëshiroft, thot, ajo që i bëri ta dënojnë ishte tallja me fen islame, përbuzja e profecisë dhe Kur'anit. Gjatë dënimit të ti prezentuan dietar, pushtetar dhe njerës të shtetit. Interesant është se ky njeri e mësoj përmendsh Kur'anin, zorin e kishte të bukur dhe lexon të rjedhshëm, ishte mendje prehtë dhe talent. Megjithatë, i braktisi dhe i mohoi të gjitha. Dënimi i tij ishte krenari për islamin dhe përbuzje për hipokritët. Ismail Ethemi. Ismail ibn Ahmed ibn Ismail ibn Ibrahim, pasha Edhem, ishte ekspert i shkencës së matematikës. Merrej me histori. Doktoratën e mori nga Universiteti i Moskës në vitin 1931, pastaj shkoi në Turqi. Në vitin 1936 kthehet në Egjipt. Atje e boton një libër që e paraqet ateizmin e tij. Nis të shkruaj shkrime në revista kundërshtare të fesë dhe qoftojnë ateizëm. U ndikua shumë nga ideologjia komuniste ateiste. Ishte edhe në pas leximit të literaturës së tyre, e cila më vonë do të ndikonte në mendje edhe do t'i mbillej në zemrën e tij. Më pas e shkroi librin që e titulloi Përse unë jam ateist. Në libër për veten e tij thotë, e formova një grup për të përhapur ateizmin në Turqi. Kishim disa botime të vogla si e vërteta e fesë dhe tregimi se si u rrit dhe u përhap feja. Më vonë zhvilluam disa kontakte me organizatën e përhapjes së ateizmit në Amerikë, që në fund rezultoi të ndryshonim emrin e grupit ton në Kongresi Lindor për Përhapjen e Ateizmit. Libri të tij u kundërpërgjigj Ahmed Zeki Bushadi me një libër që e titulloi Përse unë jam besimtar. Po ashtu ju kundërpërgjigj Muhammed Ferit Vujdi në një artikull me emrin Përse ai është ateist. Si ishte përfundimi i këtij të devijuari? Natën me 23/7/1940 u gjet trupi i tij pa jetë mbi ujrat e detit të mesëm. Policët i gjetën në pallto një letër që ia drejtonte kryetarit të prokurorisë dhe i lajmëronte se ka bërë vetvrasje. Sipas tij, deri te vetvrasja erdhi shkaku që u rrente jetën dhe nuk mund të përballonte jetën e dynjas. I porositi që mos ta varrosi në varrezat e muslimanëve dhe trupin e tij të diçnin. Ismail ibn Ethem e mbyti veten në moshën 29 vjeçare. Në lulën e rinis, vetëm 4 vjet pasi e shkroi librin e ateizmit. Përfundimi i tij ishte shumë i keq për një të ri të talentuar. Mendje prehtë, me diapazone të gjera të dijes dhe kulturës. Ishte më i miri i gjeneratës në fakultet. Izotronte 6 gjuhë. Arriti të doktoronte. Të gjitha këto në këtë moshë të ri. Allahu të vërtetën e fletë kur thatë, ne i kishim bërë ata më të fuqishëm se ju dhe u kishim dhënë atyre dëgjimin, shikimin dhe zemrën, por as dëgjimi tyre, as shikimi tyre e as zemrat e tyre nuk u sollën kur farë dobije, sepse mohuan shpalljet e Allahut, ata i goditja ihëm me të cilin talëshin.
shembulli i tij i luhatjes në fenë e Allahut mund të shërbejë si mësim për të gjithë ata që dalin jashtë vendeve të tyre. Islame për në vendet jo muslimane, për studime ose për punë, që të jenë të vëmendshëm, të mos udhtojnë pa nevojë, por nëse duhet që të udhtojnë, le të përgatiten me dije dhe devotshmëri, të ruajnë veten në vendet e huaja. Ibn Ravandi ose Riavendi. Shembulli i radhës është nga periudhat e mëhershme. Ibn Ravandi ishte ateist. E shkroi një libër me titullin Ed-Damik apo Mposhtësi. Pretendoi se me të e mposht Kur'anin. Ky i poshtër i shoqëronte rafidit dhe ateistët. Kur e qortonin për këtë, thoshte, po shoqëroj me ta, sepse dua t'i mësoj mendimet e tyre. Kjo pa kujdesi e ti me shoqërimin e i thareve të bidateve dhe ateistëve, e qoj në fund të bëhej ateist. U bë si kur ata, ma dje dhe më guximshëm sa ata në shkeljen e kufijve të Allahut. Historia e këtij njeriu në fillim ishte e mirë, ishte i turpshëm, i mençur, por më vonë ndryshoi çështja e tij për ka keqja. Nëse i riu nuk e merr ndihmën e Allahut, gjëja e parë që do ta rënoj atë është mundi i tij. Poeti Fahd el-Asker. Fahd el-Asker ishte poet, urrit me fe. Namazin e falte me babane vet në gjami prej fëmirisë të ti. Për kujdesej që të gjitha namazet ti falte në gjami. Përfshirë këtu edhe namazin e sabahut, sa që më vonë u bë edhe myezin. Pastaj u dha pas leximit të librave. U lumton të rreth mendimeve dhe ideologjive të ndryshme në fushën e letërsisë, sociologjisë dhe politikës. Kjo ishte arsyeja që mendimet e tij të ndryshonin. Pikpamja e tij për jetën dhe për disa adete shoqërore të trashëguara të merrte kah tjetër. Kjo e bëri të largohej prej familjes. Nisi të pinte alkool dhe të shoqërohej me alkoolist. Allahu e sprovoi me verbëri dhe fundi i tij ishte i dhëmshëm. Por askush nuk ndjeu keqardhje për të. Pas vdekjes së tij, askush prej familjes nuk ja fali namazin e gjenazës. Ja dogjën poezit që ja gjetën dhe që në to e shprehnte femoimin. E kundështon të fena Allahut dhe rritet e Islamit.